për të hetuar realisht 500 milion euro të vjetra që janë sistemuar në 500 vila mas tekut, 500 milion tjera në gjithë lalqit, dhe i 500 që tjetër rivjerën e jugut, për t'i parë se kush i ka marë. Miliona euro pasuri marramen se kanë banartë kësaj sale, që kanë arë këtu në 31 mars 91-shit, me panalon doku, qarap, teripi, 55 lekshe, brek, thesi, dhe sot të grinë Armani, Versace, Gucci, kanë hale dhe për macet. Kanë pa shpi me kirpich, hale nge fiku. Daj, këj inspektorat duhet meret me këta subjekte që duhet jenë objekt i drejt për drejt i ligjit duaj. Ju thoni nga gjithë numri i deklaratave, 2688 ose 17% janë në funksione. Unë prapë shof shumë. Ata që kanë morëm qafë këtë vend, nuk i kalojë numrin 500 nga 91 deri sot. Shifni ku shika ato saraja atje madan. Deputet, ministra, hiqe pjesë të biznesit. Kam respekt për ta dhe isha lajshtojnë. Drejtor, drejtorish, burgjet, hipotekat, pronat, aluizmi, rrug, doganat, atime. Këta që kanë qenë këtu, non-stop në rvite, këta që janë këtu, sa që kanë lojë vendet dhe janë nullë këtu, janë strehur atje. A justifikojnë ata? Me shtalë punojës, nuk besoj që ti ke mundësi që të bësh i farë investigimi.